Këtë të martë, qeveria e re udhëhequr nga Kyriakos Mitsotakis në Greqi mori detyrën. Në mesditë në Pallatin Presidencial u zhvillua ceremonia inaugurimit të kabinetit. Mitsotakis zgjodhi emra me përvojë në qeverinë e re, e cila përbohet nga 17 dikastere, me një numër total 51 ministra dhe zëvendës ministra. Mitsotakis ka pjesë të kabinetit të tij 21 anëtar, të cilët nuk janë deputet. Ministrat u publikuan një ditë më parë nga zëdhënësi i qeverisë, ku spikasin emrat e njohur të cilët kanë qenë zë i fuqishëm vitet e fundit në opozitë dhe kanë luajtur një rol të madh në kritikat kundër qeverisë Aleksis Tsiprasit. Pas dorëzimit të detyrës në secilën ministri, të mërkurën do të bëhet edhe mbledhja e parë e qeverisë.